Përshëndetje. Përshëndetje zotni. Je i nderuar, unë të dua shumë në fakt. Jemi në një lagje. Po, këtu. Në një lagje, jetojmë në një lagje bashkë. Po. Atëherë, mund ta prezantosh pak emrin? Emri Vasilaq, mbiemri Kita. Babai Jani, mamaja Elefteri. Unë kam lindur në Kuçovë në 21 nëntor të 1958. Qyteti Stalin. Qyteti Stalin, atëherë, po, ashtu. E kështu që edhe atë. Një po nuk kam katër një policë se më kam marrë të personat që jemi. Edhe më kam goditur një policë aty, kote, poli aty aty, aty, aty ka së të gara, më më se unë poli aty, u kujtova se mos bëmë të radin. Po. Edhe një po isha ulur në një kështu, një kashtunë dhe shkava unë. Ai ku vend polici, pa, unë tha çka? Po, ka bëj keq aty dhe thashë vllai. Po. Bam, bam, me një me turmë, thashë mos më hek, po e histori e kështu që e pas, e pas Pastaj ma ngutën e po, po, bam, po, po, fortë, ma që, ma ka qartë. Po. Po gjaku u, ja kështu. Po, po. Ma kapën atë ja kështu, Po, po, po. Bam. Ma hapi, edhe kam akoma, ma dhanë, të Edhe gjaku u, pastaj isha ulur aty. Ndora, tha, ku dhe një sherën, po, kam e me dy pari. Unë thoshe dhe janë në gjithë, tha, po qa ke? Pastaj ishe ai Olsi, djali i Stavit, aty ishe ai Geti, po Geti vajti me më djalin e tha se se vjen në shtëpinë e policit. Ai ishte civil, Po. në këmishë të bardhë ishte. Po e thashë, po çka kanë bërë? Po s'kam dhënë asnjë më ngoj, nuk kam unë me botën. Tani ti Po, unë jam vetëm fare, nuk kam një tjetër. Nuk kam, e grua është nda, më doa, në Greqia, greke, aty, ka pasaport. Unë dhe ndaj 6 vjetë, andej, nga 98. Greqi. Greqi dhe me të natën. Po, po, në e kështu, se ullinj ka atje, dhe vrejta, kështu, mm Edhe nuk më bëni nga ato dokumente, 6 vjetë ma bëni, do edhe do një një vjetë që të merë në katët, që në që dhe e qindri. Do të s'merr as pensionin. Pensionin e marrë atë ditë, 29 nëntor. Fillova 65 atëherë. Tani sa je? Tani jam po vetë 68. Jashtë, mashallah. I mbush tani 29 nëntor 68. Aq. Ditëlindjen si e feston? Se vetëm? Jo, vetëm. Këndon këngën e ditëlindjes? Shumë urime për ty? Ja. Jo, jo. Nuk më ka shumë. Mërzitesh vetëm? Po, edhe në dy vetë, shkej, ata. Edhe gatimi. Nga pa na bile, ajo drejtoresha se edhe kryetare partisë socialiste. Nuk kam mua, nuk kam vend. Ja, për nazile. Na bile. Ja, pensione. Qa punë ke bërë para 90-ës? Unë në para 90 kam qenë në kam mbaruar teknikun e naftës në qytetin Patos, për prodhim. Pastaj punova shpallë iniciativa të shkoqit, po me vështira punova në Manis për gjithë kyçi. Isha kategorinë e 4, 6 në atë. Kategorinë e 4 apo 6? 6. E, po e 4 që ishte, po e 6 thonë ata. A, është si e 6 po. E si e 6. Sa kategori kishe gjithsej? Ma ishe 6. Gjashtë. Isha 7 ishe një mjesë, ishe Po, ata mjesë. mjesë të traktorit. Punova për gjithë kyçi deri në Përgjegjës pusit. Për gjithë, jo, ishe ma, nuk ishe shpim, ishe prodhim. Prodhim, po. Apo, po i marinzë. Edhe aty punova deri në 90-ën. 9, jo, 80 e 8, 89. deri në 80-ën punova. Se mbarova shkollën, dy vjet e gjysmë punova aty për gjithë kyçi. Po. Pastaj në 80-ën më çuan në Zaher aty për oficer. Në Zaher aty ku beshin kuadër rezervisht. Po. Forca speciale. Ushtrisë, po. Ku janë sot valla, aty mbarova për artilleri të thore unë. Sa vite? 2? 2 vjet, fiks. Aq në 7 unë ngrita unë në janar, edhe në 7 janar u lirova. Pastaj aty kam qenë në zëvendës komandant bënin praktikën dhe komandant drejtimi i brigada artillerie në Yzberi. Sa veta kishte Yzberishti atëherë? Sa ushtar? A tog? Ishte tokë drejtimi i brigadës. Unë e drejtoja sa ishte bërë praktikën. Sa veta? Aty ishin një, mund të ishin një 11, po ishin nga Tirana. Po. Pastaj më para punova në postën e Durrësit dhe në Shëndash. Komandanti i tokës, komandanti i kompanisë parë. Aty ishte një nga ata komandant batalioni, ai pa ishte një këtë vjerit. Aty me ato mortaja 81. Mbarova aty pastaj më morën në Tiranë, nga Tirana pastaj mbarova më të aty, mbarova shkollën komplet aty, dola me zë zrata. Kisha në Araseni tokën edhe. Mama me shumë dome, se shërbet e këtë dere ty pra ndaj. Piko më sëmuri shumë, piko më sëmuri. Po, unë shërbet e komandant edhe si duke kishin kështu edhe thashë. Xheloz, po. Gjithë, unë, aty po më ka drejtuar, këtë thashë. Ishe adjutanti, ndihmësi komandantit. Jo, isha, shiko, unë bëja, shiko, isha shumë kursan. Po. Piko, ku bënim atë me shërbenin, që në atë mua, po, edhe më tym, që direkt atje, një po ishe përgjithësisht, ishe, ai komandanti më donte, ata më sëlmonin gjithë. Po. Po e thash, ishe një nga Përmeti, po e thash, po ti që ke? Unë të vetë, atë, Po. që unë kursan jam, më çoi komandanti, i thash, i tokës, që atje vajta, më thash. Një po së shumë i do të përjashtoni. Pastaj u kisha se një strofa, pa ishte nga Gjoni të të këte nga Vlora. Tha dhe që kemi këte, që i kemi formuar. Një po nuk më gjeni kështu, se pas më kapi vetëm se që i që ke po që kështu, po nuk më bërthej kështu. Edhe bam, për para, gjithmonë, pa, ba, asë komplet, bateri, që që bateri. Në një tunel, 196 veta, 192 në një tunel. Po e thashën, po, komandant thashë, po, ma shko, në atë, në Moskë. Në këshillin e këshillin e mbrojtjes. Ah, që, oh, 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 që i lartë, Me po. mbrojtje, mbrapa Po. mbrojtjes rinde. Po. Po thashën, po nuk e di thashën, po nuk e di thashën kam nuk më mbërthej këtu thashë e shishe ngushtë, unë i kam thënë thashë komandant, ishte një nga Berati. I kam Ta rregullojnë, po. E, ne Xhaket. gjithë thashë, qa tha më? Se po që po një kështu. Po, kështu po thotë, se se mbërthen këtu, ore, unë do ta mbërthej, po se mbërthej do. Hajde këtu i tha, i tha, i tha, jo tha. I bëjnë ta, tha, kishim komplet, unë përmbledhi, për përjashtim. Po. I gjëni këtu, tha, ta, ishte dhe ishte një komisar që na, ishte i ngritë, në hëndeti, për kishim atë komisar, Po, normal. batalionit, ishte komisar, komisar. Po. E po edhe ti, tha, politika, edhe ti, tha, i sulmon, tha, tha, për këtë turpi, tha, tha, dhe do të do të marr, tha, se zaritim në mbarë. Shumë po shikoj ashtu. Tha, i do të marr të tërë, do të qelloj fare të kësaj që këtu. Tha. Po ke tha një gjithë ju të kësaj. Ta Po. artillerite do të çoj tutje. Po ishte që një duhe mbroka, një duhe marashi, ishte një tjetër, një gëzim që jeti topa, kush e ky jeti topa, tha, tha, qa bani, tha, Vasillaji, tha, e bëni kështu, tha, po, ky është ndeshje më i mirë që kemi ne këtu, më kursanti më i mirë nga ata. Pastaj pas kursit ç'a bëre? Pastaj kursit mbarova atë, unë pastaj i po dhe dokumentat për të veshur oficer. Do la mirë. Nën oficer, po, nën oficer, direkt, po. Direkt, direkt, atë, se vishë ishin para. Po. Po tha dhe ky komandanti mua, ky Arsenin, tha mua, ti dhe, tha, si dokumenti ke, tha, në rregull, tha, do gjë biografinë e ke në rregull, tha, Po. Po, dhe baba, ishe anta partia, tha. Po. Punon të marinze, mirë, të aktorit. I thash, unë kam bërë dokumentat, tha, shpjeti, tha, do dali, tha. Unë, po, i po shpëtoj Drenova, ke Drenova. Po. Pusi Drenovës. Pusi Drenova, Po. Po. Tha, gjithë teknikët e nesër dhe në Drenovë. Po. Edhe ti. Atë, po të kualifikuar dorë, ke pas po. Po ke nevojë për forca, po. Edhe mua në qënë atje, po, unë nuk kam shërbej. I po dokumenta shkati në ministri. Po, Ministri Mbrojtës. Ministri Mbrojtës, unë vetë atje punova, te impianti 17-18. Atje që kanë jetuar në të 17-a, të pusit, Sa veta ishin te pusi që shpërtheu? Sa veta punonin? Shikoj, ata ishin, ai ishte më poshtë. Po ne ishim aty ku gumëllua se gjithë nata, se të depët, e ke pasur shkruar atë depët. Po, sa forca pun krahe ke kishe atje? Unë vetë nuk kisha unë. Jo ti jo. Apo- Sa njerëz që vajtën për këtë anomalinë e pusit? Po vajtën nga 50 veta, po. 50 veta. Po ishin shpërndarë edhe në fushë të tjerë që ishin vërtet me pati atje të flaka ishte të merë. Atje vini bënin një pritën e ke pasur që vini aty mos shpërthyen. Po si e shuhet flakën aty? Me çfarë e shuhet? Shiko, me ujë. Me ujë. Ujë, ishte edhe një shish lenga bardhë atje, që e stërkasin. Ua, Po. atje, o pushonte. Mi po, hapësh edhe tjetër. Ishte e sa. Po. Vite edhe tjetër atje prapë, atë punë bënin, po puna nga 6 metor. 6 metor. Po, nisa që nga qiti, patosës vinin atje, pastaj do vija ditën tjetër. Për sa ditë u mbyll pusi? Po, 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 Po. Isha ishte natë e hollë, kondensat. Po, po thënë dhe kështu, disi gjithë sa me si ujë. Po e u hollë kondensat. Po natë e një shumë. Po pastaj u doli kjo e ministrisë kjo. Shiko, unë në atë kohë, po prisja. Se në dy shkurt, ashtu, thashë, po do dalim në marsin, në qershor, do Po, dalim. po. Edhe po punoja babut. Mirë po, kishta refugjim. Po, stari. Edhe psikiatri, Po. bashkë me Thanas Kifën, me Xhaxhan. Unë do të në këtë miqë dhamë që e me hoxha vite këtu. Po ishin në urej i sëmur. Po. Ishin një Evelina në Vlorë, nuk po më shikoj baba, tha, jo, ky është normal, tha. S'ka nuk as nerva, as nga ana mendore, këtu s'ka në rregull, tha. Po, S'ka si gjithë. po, po. Ishte një tjetër një Liliana, ishte e mirë dhe e duke re. Vë kondicionin. Po. Dhe thashë, tha baba, tha, kështu tha baba, hajde në vizitoj një tjetër, tha. Po. Ata që atë një të marrë baban e futën në çmendje. Baban? Da, në sterri. Po. Mirë, po nuk lejo është një ligj që atë që pa u paraqitur personi, ta shtrosh në spital. Po. Ky stavi edhe, e ka dhënë para se me të pra ka dhënë para për korrupsion. Mua nuk ka dashur fare. Nuk e di pse. Po pastaj ti Pastaj unë shikoha, ku është babi? Po babi ka ikur në punë, tha. Po që bën punë? Ai po vajtë po vete 4 ditë thash unë. Ku? Qysh, çfarë bën ande? E ka shpërtheu një diçka ande, ande por ja bëtë ky xhaxhaj. Tha ma, do visi tha më dhe Vlorë, tha se ati e tha kanë dalë ato tha. Kanë dalë ato dokumenta për oficer se ti ke hedhur, tha. Edhe djali ti që Po. hedhur aty. Para të deri ai. Po ai nuk u donte. Ishte gjë vogël. Ku? Në po pse ju ka Fieri, thash, unë e kam Po. bërë në Tiranë, nga Tirana. Kishte qendër mobilizimi i Fierit. E, Fieri, vinë këtu se më këtu unë vitë, thash. Ata e kthejnë, jo, thash, nëse s'ka faj, thash, ata e dinë. Po. E ma ti, thash unë. Po. Po, për tërë, dhe ishte ky burimot, ky kishte naku. Jo, jo, atje kanë dalë diku na bën kërkesë. Ku e keni kërkesë që tregoni? Në vajtëm Vlorë. Po, thash unë, po, di nuk e di vetëm unë. Shikon këta, ish. Ja bëjnë me shenjë njëjtë, dhe thash, çka ka? Po. Stadi e kështu. Diçka kuptove ti, po. Po pra diçka që nuk bëj gjë, s'ka mundësi në Vlorë. Po në Vlorë një herë vit parë që e qenë, ku i Po, ka të një punë. Me një kështu se ja vetë një herë kam vetë fabrika llamba dhe merë në Vlorë, një herë s'kam vetë as as plaza as gjë. Po. E veta zema atje në thashë po nga veni. Pa atje tha atje dega, tha. Ku dega, ku shumë portokalle e dashur, që çfarë këtu. A tha që si të vera, që po se sa i të po më duket se ishin nga ato që nuk hajtë. Po. Po ç'ne këtu tha, ku ka portokall, çfarë portokall? Po ku ka këtu tha? A tha që brenda. Më futën brenda ku që një në sa futa brenda ku ma theu të bishi. Ma theu një nga ta. Po pse? Po të. Në sa u futa brenda mu të dera, këta komplet, tha vi nuk e do që dhënë fletën e. Unë ja që këtu në dokumentin të unë e shikoj, po nuk e trego në afra. Ai u sa dhe e ma theu. Au, kjo më rënë, më rritë, më ashtu, po ti ta pak, po, na theu komplet. E po mbaj në dorë kështu. A një tarë, një themje nga na familja ande, një në futën një gjipret dhe kam akoma. Po na mu buarit, mu bë shumë mu plagë e madhe. Mu bë thellë. E kam- Ndejte aty ti pastaj? E kam këtu. E s'ka gjë, nuk ka gjë. E kam këtu. Sa kohë ndejte aty? Po nxor. Jo, babai pastaj i thash babai, ai ku të do ndihet ti thash. Po ku jemi këtu më tha moj. Na ka bërë stavën me gjithë tha, na ka futur në çmendim. Sa çmendim më tha? Ai tha tha ma thash për të marrë dokumentin për oficer. Jo, më tha më tha ma shu, tha ma shu. Po pse o thash më dhe ben ka tha, mua shumë di tha e ka ben ka tha. Babai dhe një javë, ishte një nga kështë në në Itali e. Ai ishte i mirë, ishte po, kurse ky imi ishte një që mbrua dhe ky në Itali, një bjondë, një gjatë që qëndroi kështu. Ai nuk u duk fare, dha fshtin dhe vive e dhe mes u duk aty. Po e thashë, po, baba i doli. Një po unë e pash, e hra, zoti, e thashë, ma, ma, ka unë çka kam bërë. Po s'bëra gjë, më çka kam bërë. Po pastaj ç'a Një bëre? ta ashtu pastaj babai ç'a bëri, e pash po vdisha, adi. Po nuk vite më, që një shok, ta shok, eri thot aty dha, kur tha, ato do të isha, e, i thashë, po, se shë nga për nga, të kisha të për nga, gatuan. I thashë, unë, babai ç'a bëri, eri atje, o, unë isha i mbaruar, komplet. Po them, gradë e fundit, nuk isha në jetë. Tha se, Jezu Krishta, shumë, a, Zoti ma, tha shumë, po më merë, më merë, më varos, pa që po dhe unë s'ka, po isha mbaruar. Sa ndejte aty? Unë edhe jam, po, babai ndejti një javë, unë edhe ndërra disa ditë, pastaj aty moj dalë në derate. Hajde tha se po vjen, se. Për mua. Vaska tha po vetëm në... Po pastaj me çfarë more? Punove në ndonjë vend? Fillove në një punë në gjë? Pastaj më dola në kemp. A, Di kemp. pastaj çfarë bënte? Edhe kempin, edhe na jepni, se ma hoqën mua kempin. Se e ra ajo, Evelina, e drejtoresha. Po. Pastaj më mbrapa sa dhe ma hi, ma hoqën. Mhm. Një të marrë, ku të shja kishin qeveri për me ta, se nuk ka dashur për me ta. Pa pasi se babajt na borot se për me dy po. Këta ma, ajo ma që ajo i bjonde aty, ajo që i marrë ato dokumente, tha ma i tha Tirana aty do ta shqipe. Dhe ma aty jeme, unë gjithë vetëm me motën e të Violetën. Dhe ma aty, komisioni, do ishin ata, pa, të mirë, ata, no, kështu do bëni. Mhm. Hapën dokumenta, kush je, i thashë, bashkëvar. Po. Tha po, nga vjen, na thirri. Nuk e kemi jo. Tha po, po se ma pse e kanë hequr, pse e kanë dhënë, pse e kanë hequr. Po. Ky është normal, bën gjë, ja, 10 pyetje po kështu. Jo parasysh, jo ku Po. punon, e ka pas çak shkollë ke dalë. Ti ishe me kemp, s'punoje, po. Thashë punoja në kemp, thashë po nuk e di pse ma heqin. Më kanë dëmtuar rëndë, tha, bile thashë unë, s'e marr vesh. Ai stafi tha, një nga ata që ishin një, ai, ishte një kthej, Esmeri, nuk e quaj, tha. Ai tha, ne kemi shkruar pesë, një disa herë këtu në Tiranë. Se çfarë bën, më po më më qafë njerëzit aty. Që edhe ky djali, tha, u tha që një 20 vjeç. Po më më qafë dhe këtë, tha, pa varos. Se kështu bën Ne të dy policë e qytetit i Patos, e dy të provim Patos aty, për të më kapur. Po unë, ria të një, ishin ca depat të vjeta atje, shumë ria atje, dhe dio që do, diçka do kishe aty. Po. Edhe kështu ata të thanë, tha jo, tha, që t'ja heqim, le të marrë, pa aq mega, 24.000 lekë, 4.400 lekë. Bëra një kërkesë aty tek një nga ata, te një gazment, ai marri dhe një 2500 lekë vjetë. E dyte dhe sa Sot kalova. me sot jem pension apo me Sot kemp? pension. Pension. Pension kempi quhet e nuk. Pension Kështu kempi. se tha motra. Po si Pension të kempi. del, s'të del pensioni apo? Po. Me të keq. Shiko, mua aty i ka dhënë 100 lekë flakë. I vën flakën se do të marrin truallin. Mhm. Vi policia, unë tha e që dajti, do bëjmë diçka. Se më ka vjedhur e me, me televizor, ta, me çdo S'ke gjë. televizor aty. Pa, ish. Më i kam bler disa herë një ma morë të qendrëm. Mhm. Po mo certifikat. Po korrent, ke korrent aty? Jo, po, i kam paguar korrentin. Si ke? E, kam paguar, thonë, nuk të jo, s'kam korrent. Po me vite. Po me Sa vite, pa korrent? 10 vite. Pa korrent. E, Pa paguar lekët, e. Nga 82, 120, 144, një pastaj stavin po thonë hajde prapë. Edhe po mirë, po unë s'kam të hapë, që dhe rishati, unë se do gjë unë. Me prem njeri nga ta, ku di unë premi, ata e morën fare, ata kabin e kanë një tjetë aty. Tash këtu nga lagja je i kënaqur me komshin me këta. Po, shiko, aty nuk të rahat. S'të rahat. Asnjë. Isha në ka të, të, të shkurti pati, ishe ka të pati ta mbyllë deri të rahat. Po, Po. s'kam, Romero i futi shqenë s'ka, as, as çati, as derë, as ishi komplet zero. As ban i ka marrë ato dushe. Po sa bëjnë dhe i marrin atë, tha, i minin, që më shëra vërtisje, i minin motorin, në bak. Po ujë, ke ujë aty? Ishe, e kam mbyllë me faj, paguaj bamat e ujë. Zero, e kam e kështu fare. E prishin gardën, morën derën e jashtme, ishe një të hekull që bërë që vjej atëre. Ata e sharru, unë ikë të ata do bëjnë e diçka. Po mirë, del kështu lëviz, ça bën? E, dana e të tëra, dana, e, vetëm aty. Shok ke? Jo, nuk kam. Kanë një që ma thanë, shok, në na 200 lekë, po. Si që 200, po ma të shumë, thashë, po masa ma pak, pak nuk shje, po jo 200 për shtrupë. Po mirë, kur mërzitesh vetëm, ça? Çka me këtë, me këtë? Me Që, ku të rea dale këtu, po, më da. në një radio në një kështu E ke? kam një radio këtu, po nuk punon. Nuk punon. Bateri, do leka. A do gati 15 gati. E ma, u pa më. Nuk dua se dua të bëj qetësia. Për këta moshatarët e tu, ke ndonjë mesazh? Unë nuk do fare. Asnjë. Mesazh ke? Që të të duan më shumë ça? Të kesh Po. marrëdhënie më të mira, si? Po nuk unë nuk ngacmoj, unë shikoj vetëm rrugën. Po, E aty ka lava vetëm ju. Po. Nuk pa dhe një atë, po thashë, nuk se ka punë të. Po. Vetëm juve. Se si që nuk e thashë. Ti thua, një mëngjes, ai thotë, të shikon. Po. Po atë dhe një ide si bën përtisë. Po thashë të blej patate thotë. E, ça do Jo, kështu pastaj e kuptoj. A po kështë kam zerin, po mirë, ashtu. Pa jam të njohë, unë blija dhe ndesa, që po kalova këtu dhe të marrë ty. Po si vllai se zgjatëm shumë muhabetin, mos të të harxhojmë shumë kohë dhe ty, se ti ke shumë gjëra për të thënë, po këtu jemi flasim prap. Po. E, të falenderoj për bisedën. Të uroj të jesh mirë. Edhe me sa më pak probleme, vuajtje, shqetësime. Uroj të jesh mirë Vasillaq. Faleminderit. Faleminderit. Rroftë. Rroftë. E mirë, më ndaj tha dua. Jo më ja, më kanë dhënë ato.